Zonja, zotri, ja ku takojmi në trotuar. Trotuari fakt është i Nevinës dhe i Ronaldos në kuptimin e organizimit, po sot më kanë pritur mua. Na ka ardhur për vizitë mik ti, ne ulemi, heqim dorë nga kjo punë. Ta dham dhe ty Manushi mundësi. Tema është shumë interesante. Dubai, viz, ana tjetër e medaljes. Ça do të thot për të sqaruar mirë. Nga që shpesher, kur ne themi Dubai, merë një vlerë emocionale kjo fjalë, pak... Me një konotacion negativ në një herë. Me një konotacion negativ. Do me thënë, edhe pa qartë dhe pa kuptushme. Një gocë shqiptare, me karierë në Dubai prej shumë vitesh, ka 10 vjetë që është në real estate shumë e fort atje, që ne kemi sot studio që është Ana, mi mbrëma Ana, mirë se ke ardhur. Mi mbrëma, më thotë, që në Dubai ka një numër të madhë shqiptarësh, që punojnë, djersisin atje, fitojnë që nga korporatat më të rëndësishme, bankat, real estate, spitale, gjëra, deri tek kamarierë, guzhinjerë, restorante. Pra një gam të madhe shqiptarës që punojnë. Që që ne sot këtë loj trotuari do donim ta dedikonim këtyre. Dhe sa që ndronë Dubai, ana tjetër e medaljes. Pse është e nevojshme që ne të flasim por këtë kategori njerëzish sot. Dhe pse në diskurset tona për Dubajt jemi keq kuptuar? Është çik edhe fajon apo? Ana, një dorëdhëritje presim Anën. Faleminderit. Është krijuar nga mediat. Kjo është e vërtetë. I është dhënë shumë vëmendje dhe rëndësi kronikës njerëzve të Dubajt që i përkasin kronikës të zezë, edhe vajzave që i përkasin kronikës rozë. Po kjo është një përqindje shumë e vogël. Unë nuk e vedot në dyshim, se nuk më takon të vetë në dyshim. Po është një përqindje shumë e vogël. Edhe sot do mundohemi të japim vëmendje dhe atyre njerëzve që kanë emigruar në Dubaj si emigrantët e Italisë, e Anglisë, e çdo vendi tjetër. Është e vërtetë ajo që thej që janë shumë shqiptarë që kanë ndërtuar jetën në Dubaj, kanë biznese, vinë shumë të rinj që punojnë në turizëm. Dubaj ka turizëm shumë të zhvilluar. Edhe duhet dhe për këta njerëz të mendojmë. Kupton, dhe shembulli që duhet të japim shqiptarëve sot nuk është kriminaliteti dhe kronika e zezë. Asaj rozë që... Asaj rozë fare, janë shumë pak... Pastaj, Manush, femrat shqiptare nuk mbahen për kronikën rozë shumë të famshme. Se? Se femrat shqiptare kanë pastruar shpitet gjithë Europës për të mbijetuar. Nuk e kemi ne që prezantohemi si shqiptare dhe thonë... Janë nacionalitetit tjera ato që kanë famën. Ne po ja bëjmë vetës. Po ja bëjmë një... Po janë, mos i përmëndim, po besoj s'po në të gjojnë, kështu që janë rusët, ruset janë ato që janë shumë bas lekut, janë shumë bas... Shqiptarët nuk kemi këtë emër dhe më duket se po ja fusim vetës. Atere, grofë motorët, në një trotuar, ku kemi të ftuar special, Rinjani cili vjen enkas për ne Rinjani Miseka. Albi Lushi me duart rëptitje. Gjena Pepkole me dorë trokitje. Dhe grupi i parhershëm i Nevina Shtyllës, ku është Shabi e të Djellës dhe biznesinit, urime për atë biznesinit këtë Top News-i. Po tani si shofi qofë që këtë... Kristin të menduar. Kristin të menduar, Milaimin të mënjanuar dhe Bledmanen të rënuar. Bledmanen është zhytur në koltuk edhe në mendime. Kam idenë po mendojnë se si të planifikoj të iki në Dubaj. Ashtë momenti për të folur për një loj tjetër i një shqiptarë. Po pra, herën e parë kur kam udhëtuar në Dubaj ka qëndo është ta para 10 vjetës, kur këto talavat ende nuk e dinin ku ishte Dubaj, dhe po të pyrë sot më tregojnë, ardë nuk din të tregojnë. Dhe kontakti parë që kam pasur me dy vajza shqiptare, kanë qënë stewardesa që punonim për një kompani mjaftë të famshme fluturimesh. Pra, vajzat të mirë arsimuara, me dy gjutë huaja, që mbani me krenari emrin e tyre, flamurin nga vini dhe flamurit e gjuve nga flisin, dhe nuk është çudi sepse në këtë vënd, këto 34 vite kështu, kur ikën njerëzit e parë, femrat e parë në Italia, një ta gjë ishte, kur ikën femrat e parë në Belgjike, një ta gjë, në Anglit, një ta gjë, do më thënë, një femër që kryon pavarësi dhe largohet nga familje, diku largë, sepse gjithmonë në këtë vënd kanë emigruar burat, e? Mi pra mirë, ta një ti mos folë këshu, ne gjithmonë kur themi Dubaj, kemi atë konotacion negativ që të është e Nevina, mos ja fut kota. Po jo, jo, unë filova historikun. Në familjen time kanë emigruar të dy gjyshit, njëri ishte në Amerikë, tjetëri ishte në Stambol, në Turqi. Nuk emigruan gjyshe. Po tema është krejt diçka tjetër. Po, o Milaim, ke një ujtë të keje bërë si Fredi, më dëgjoj ku ta ndjerë. Tema është, ona e tha, a ka në skanë femra të burri ma shkesh në Dubaj, kjo është tema. Më
dëgjoj sa jo gjyshja tezja po po më dëgjoj ka dëgjoj logjikën dhe në këtë vend edhe në vendin e Milaimit gjithmonë kanë emigruar burrat. Dhe që nga momenti që femra fitoi lirin, hapësirat e lirisë dhe tentoi të emigrojë, filloi. Je bërë shumë i lodhshëm, do të sugjeroj që bleti të thonë, po ju tani keni. Po më dëgjoj pra, janë i lirin. Janë i pyetje konkrete po ta bëj për Dubai, po sipas ke qenë. Po kjo pra, që nga momenti që një femër emigron e din që te Palma, komplet shqiptar që kanë vila multimilionshe, kjo intereson opinionit. Opinionit intereson, kanë mjëzës femrat shqiptare në Dubai, apo ju? Femrat shqiptare. Emigruar, nuk e dëgjova, emigruar, atëre filluan, pra kur filloi emigracioni i vajzave do thuash, u paraqyen, do thënë kjo femër diku shkon. Atëre, besoj më shumë Manush se kjo është krijuar se Dubai ka një luks shumë të theksuar. Edhe historikisht në botë ku ka lek, ka dhe femra. Këtë se ka shpikur Dubai. Okej, atëre japim një opinion gjithë. Do thoja, për temën njëherë, a qëndron njëherë si tema për Dubai njifet nga gjithë Europa dhe gjithë bota si një përqendër ekonomike. Tani historikisht për shembull përpara Dubai ka qenë Panama. Kupton dhe mbrapa tash i erdhi Dubai ose Singapuri. Tani ku është një epiqendër ekonomike është edhe normale që ka të theksuar vajzat që nuk preferojnë të punojnë, por që të mbahen. Ta themi kështu, po kjo për mua është një përgjendje e vogël. Në një përqindje vogël, pra kjo nuk do të thotë që nuk ka persona të tjerë vajza ose burra që punojnë normalisht, kuptohet se atje është fitimi është shumë i madh. Një pra, pra ku është një përqindje ekonomike historikisht ka pasur edhe nga këto vajza pra, mirë, ose kronika. Po, ne në diskutimet tona të shpeshta se Ana pse është ngacmuar, ka thënë që po jepni idenë e gabuar jo aty sikur e po, parë kemi, nuk e kemi dhënë ne o Manush faktet e kanë dhënë ideja e gabuar media në përgjithësi ku futemi dhe ne po edhe opinionet që bëjnë këtu media që kanë dhënë vëmendje personave që ata e bëjnë më të madhe nëpër social media të veta këta persona që kanë marrë vëmendje në televizorit e bëjnë më të madhe vet. Pashtojnë dhe akoma më shtrenjt realitetin. Të nxjerrësh një fotografi në Dubai me një Rolls-Royce është gjëra më e thjeshtë që mund të bësh. Se ka çdo 5 metra një Rolls-Royce, unë nuk rrit gjithë ditën. A fitohet më shumë para duke bërë këto punët që na kanë çuar ne të keq interpretojmë imazhin e gocave që punojnë në Dubai apo duke bërë një punë serioze sikurse përmendëm pak më parë real estate apo në çfarë lloj biznesi? Është suksesi në çdo profesion varet nga cilësitë që ka njeriu. Patjetër. Po mendimi im dhe atë që unë shikoj është që një femër që zgjedh rrugën e lehtë nuk ka cilësitë që këto lekë që fiton të investojë ose ti bëj diçka tjetër, kështu që është një kohë e humbur, vite të humbura, edhe një shpirt i lënduar që në fund të ditës nuk e di si mund të shërohet. Kurse biznesi që futesh në rrugën e biznesit mund të ketë shumë gërçe në rrugë, mund të ketë shumë sakrifica, po në fund të ditës je krenar për veten. Këtë besoj. Po një femër që i bë të dyja. Si Alba? Një gocë që i bën të dyja. Duhet të futet, duhet ta fusim në mundot të shfrytëzoj të dy rrugët. Pra, edhe më fitu pak lekun e shpejt me qëllim që ti investojmë në biznes. Zemër një femër që mund të manaxhojë dy biznese, ka të kundërta me një, jo nuk mund të ketë një femër të aftësi. Lekun e shpejt duke u bajë nga imazhi. Janë dy cilësi. Do të ndalë vetëm femra e meshkuj, ja, domethënë të ketë të përgjithshme gjë. Nuk manaxhon biznesi rënd ajo. Jo, një femër që mund të manaxhojë psikologjinë e vet duke ushitur edhe psikologjinë e vet duke bërë biznes, i bie që do të jetë CEO e një kompanie shumë e madhe. Do shumë shpirt të manaxhosh ti jesh edhe në zyrë edhe në rrugë, nuk bëjnë që të dyja. O Ana, fillesa për me qenë në krah me ty, e tha shumë mirë Manushi që mediat në vitet 90-ta, kryesisht gazetarët paguar nga çarqet anti-shqiptare, e hapen imazhin më të poshtër, më të ndytë për shqiptarët e Kosovës, që thoshin që po vinë këtu dhe po e bojnë të merren. Çka ndodhi pjesa dytë? Pjesa dytë unë e kam nusën nga Shqipëria. U hap imazhi aq i ulët i femrës shqiptare të Shqipërisë për në Kosovë, ato janë kështu, do me thonë, shkruni njerëz se njëtën e vetë s'këshin qenë kusha të janë. Kusha për opinion negativ, kusha? Opinion e çarqet anti-shqiptare dhe këta njerëzit të cilët vujnë për famë, vujnë për pare, kanë hapi mozhin se çdo femër shqiptare që viziton Dubajn, shkon me qëllim për të bërë. Showbizi është si në Amerikë, si në Suedi, si në Berlin, si në Bruxelles.
në krejt botën e ki aktore që kanë shku për mes njofësive, ajo Kim Kardashian, kërkush nuk e kritikon atë. Si të shkon një shqiptare e bukur e famsh me dy fotografi në Dubai, e quajnë direkt e skot. Jo, që pse ka shku, do me thonë ne i para gjykojmë. Kristi dhe, jo, sakte fute në ullin e dur, diskutimin do është ta. Kristi, puna se po, në fakt, po debatojmë këshu shumë, në njërë shumë përgjithsore. Themi biznesi nuk është vetëm biznes, ka lloj biznesmenësh, ka biznesmen që shkojnë në Dubai, ka biznesmen që shkojnë në Los Angeles, në Londër. Oh. Ata Dubajt janë, për mua është një stereotip biznesmenësh, biznesmenësh që do çdo flirton me botën e korruptuar aty, me botën ekstreme të Dubajt. E ka kështu si mbrapa skenë, e ka kështu në tru që e di që po të shkoj unë në Dubai, dakord, unë do bëj biznes. Po është dhe kjo gjë e tjetër që në fakt më të re, se po të më të re ishe vetëm biznesi puro, ka qëndra më interesante se Dubai për të shkuar për të bërë biznes, që ka dhe 20 fish teatre më shumë, që ka një jetë kulturore, do ja, më thëmë, më të zhvilluar. Në Dubai shkon njerëz të korruptuar, shumë si shkon njerëz të korruptuar, një, shkon njerëz të korruptuar që tjetojnë, se unë për shumë si ka mundësi, të shkojnë një vënd, të shkojmë në një vend ku ka vetëm shopping center rreth meje. Kam të vështirë të gjej teatrin e qytetit, për shembull, unë kundërshtoj shumë më shumë. Ana duhet t'i tregosh Krisit që Dubai është paraqes fiskale. Nëse ti në Belgji paguan 34% taksa, në Dubai ke shumë bukur. Po pra, po ti që bler, po të paguan tatohet. Po pra, po kjo lloj jetese tërheq sa njerëz që do të bëhen në teatër, nga ai nuk vetëm teatër, po shumë lirë, pra unë do një vend që okay, bëj dhe biznes. Po pra, shumë bukur, po nuk e kam të parajsa fiskale të tjera ka sa duash. Në Dubai, qofte vetëm me 15.000 euro, nuk të kërkoj një llogari. Po pra, në Bruxelles thotë, ke thjell më tepër se 10.000 euro ku i ke gjetur. Jo, po pra, deri para 2 vjetësh nuk ka më 100 milion euro. Po, edhe nuk të bëjë tema tjetër. Po. Për shembull, në të gjitha ulumtimet që i kanë bërë skandinav, që janë 200 vjet edhe para Evropës, kanë ardhur në përfundim që femrat suedeze shkojnë pushim në Spanjë, Greqi, në Itali, tash edhe në Shqipëri, edhe për pushim, edhe për apo kupton? Dhe askush nuk i paraqykon atje. Tani lind pyetja, femrat tona shqiptare, a shkojnë në Dubai vetëm mushetit? A ne kemi kriju paraqykimin? Po mirë, seksi nuk është prostitucion. Lërë këtë pyetjen në qiell, por para se të marrësh përgjigjen, si quhet ajo agjencia e siguracione që shtat Mitrovic? Kompania Eurosig, aha, në kry me presidentin Kadri Morina, ditën që fitoi Trumpi, po? Kanë hapur pikën e parë në Kosovë, në veriun e Kosovës, tek pjesa serbe, ka pas disa fish klima, po inaugurimi ka qenë super. Edhe nuk është pjesë e publicitetit, i doli nga shpirti në fakt. Sigurimi kasko në Eurosig, aty ku ju mund siguroni 100% makinën tuaj dhe ta keni të mbrojtur. Aksidentet mund të ndodhin në çdo moment, ndaj siguroni që të jeni në Eurosig dhe të udhtoni të qetë dhe të sigurt dhe të mbroni nga aksidente të ndryshme, si për shembull dëmtimi aksidental në lëvizje, thyrja e xhamave, zjarr, rufe, eksplozion, katastrofa natyrore, dëmtimi në parkim, vjedhje e plotë apo vjedhje e pjesëshme. Eurosig ju mbron automjetin nga çdo rrezik. Bravo. Atëherë jeta kur me mua Nevina që në këtë diskutim kaq materialist të fusim pak lirizëm. Na duhet pak patjetër. Ai Milushi. Ne një herë më thuaj nëse, jo, është momenti i duhur për një temë si kjo sepse realisht unë mendoj që ka ardhur një periudhë re për një fan të re shqiptarësh në gjithë botën. Ça ndodh? Takoj disa njerëz që thonin në Greqi dikur ishim si kshu, sot shqiptarët jemi më dinjitoz në Greqi. Jemi më dinjitoz në Itali. Në ca vende të perëndimit, mos them tani që kemi ca emra të bukur që punojnë nëpër Microsoft rae. Ku ishte ajo ke Bill Gates ajo goca jonë atje? Inteligjencë. Pra, nevojë Manush, ajo që ka krijuar inteligjencën artificiale që dërgojmë te grupi të diellës ato është yeah. Me Bledimane, jo, është në pra du të duke shfrytzu këtë shqiptar. Ka një epokë re për ne. Ne mos të shfrytzojmë emrat të famshëm shqiptar që të bëhemi sikur ajo është shumica edhe që ta marrim atë domethënë si bazë për o, Kristia, për emigrimin në përgjithësi. Sa jo mbi gjitha nuk është ajo që ka shpikur e ajo, është thjesht
punëtore në ato kompani. Shërën si kamore, nga po krenarë, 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 jo, unë kam qef dhe të ngrej, unë kam qef, jo të ngrej 5 emra, nuk dua të ngrej 5 emra shqiptarësh, 5 emra që kam bërë, që kanë një pozitë, ose këshu që i ditë që kam bërë, a ka një grupë shqiptarës, unë dua të ngrej një grupë, a ka druar, ka ndruar në Belgjik ideja për unë dua të rritet kualiteti masës, dhe kualiteti masës nuk po rritet, po të regon që po, ato nuk e di, po të po e sëtë i ende, po pëse nuk investon ti të rritet kualiteti masës? Si? Se nuk investon. Po ka shu, unë t'investoj, po unë... Po pra, dim nga kë studio, dim nga kë studio dhe ik investo. Jo, mënyra ime se si po investoj, mënyra se si po unë ve investoj është me imazhin tim, duke bërë debate me njerëz si ju që keni qef atë masën që rini te masa, mbani status quo dhe thoni, jo, unë do vazhdoj të jem jashtëtitje, se ka një dualip, ama unë e bëj lidhje kështu. Jam unë, e ngreun shqiptarizmin tim, e ngreun nivelin shqiptarizmit tim, pa bërë gjë duke i referuar vetëm Dua Lipës, jo, nuk shkon kështu. Ti vetë duhet ta ngresh. Gjë duke referuar vetëm Dua Lipës, ose mur, absolutisht. Kjo është e burrë, çfarë? Po se jeta duhet të rrisun. Jo, ne si shqiptar të gjithë të themi. A, po, a ka nisur ti kualiteti im si shqiptar se u julit jurit Dua Lipës? Në krahasim me para 10 vjetësh. A ka një frymë? Jo, masa jo. Jo, masa ka jo. Masa ka një ide që po. Status quo. Jo, absolutisht jo. Mendoj se do mbetë, pastaj ta Ha? Mendoj se të rinjtë shqiptarë janë ndërgjegjësuar dhe ka ardhur një epokë e re për rinjtë shqiptarë në botë, duke filluar nga ata që bëjnë punë prestigjioze në botë dhe në kompanitë nga më të ndryshme, nga më të mira, dhe të ka ta më të fjeshtat. Pra ka ardhur kjo, po, ka ardhur kjo frymë. Po pra, mendoj që është kështu se ka ardhur. Unë dua si të shplajmë lekë dhe gjëra të tjera. Mirë, si të shplajmë lekë dhe gjëra të tjera, provojmë të përdorim ikona botërore, ti të rreqim, do më thënë, afer vetës, e temi shiko, unë jam shqiptar, unë, do më thënë, si shqiptar e kam rrit nivelim, se kemi imash Dua Lipën dhe sa të tjerë. Po më thënë, nuk e rriti Dua Lipa, mund të fusim edhe imash të tjerë të pasë e imesot, nuk e Dua Lipa, ose ajo goca Andi Murati, do më thënë, që është, unë për shemull jam këtu sot, edhe nuk jam do një imash i botës, po jam eftuar, më jepet fjala, më jepet liria sot, që të flasë për këtë gjë, unë kam Dua Lipa, po janë të shumizohen njerës, kjo është një gjë, po unë nuk dua të përdorim ikona. Po nuk po përdorim, sot jemi mbledhur, po nuk po përdorim njëri. Po nuk po përdorim, nuk po përdorim. Po nuk po përdorim, nuk po përdorim. Po nuk po realitet, që të vile një milioner shumë shumë. Po nuk jam Dua Lipa. Po pra, ti prap nuk je masa. Po jemi sot këtu duke i folur masës pra. Po pa, po flasim për masën. Po po i flasim masës në, do më thënë, në një pikpamje moralistike më të lartë. Masa në Belgjik si është masa? Masa një sot është kudo. Masa në Belgjik është më e studuar, është më e fisuar, është më e lexuar, ka dëshirë të ketë një farë, një farë standard të majtës djatë. Atere, bëjmë një marveshje të tjilë. O, Kris, Drago, kemi a punë të bëjmë një dëryrje, se kjo është, kjo realisht shpia juaj. Albi Lushi, çka kisha për të thënë, pastaj ti do bësh debatin 30 sekondësh. Albi do na bëj një poezi për jetën e Dubajit që të ndërgjithsohet popullit. Ah, po ti çka ke? Ore, çka keni ju të dy? Se u ka pa që ju të dy bëni sikur jeni këtu, pastaj dilni gjithë çe bash. Libri dhe antilibri o vllaj, çka jeni të dy? Po toja që nisur nga ajo që them në fillim që ka edhe shqiptar që në Dubaj ose bëjnë jetë me djersë, ë? Po, në fakt leku me djersë. Dubaj morën si pretekst, po duhet të referojmë gjithë shqiptarëve në botë. Lutem. Por problemi është që çdo punë që bëhet në Dubaj nxjerr djersë se është 40 gradë Celsius temperatura, kështu që gjithë punë me djersë janë ato. Por problemi është që varet nga korrelacioni që ne e kapim. Dubai nuk është thjesht një, është bërë si personifikim i diçkaje që është mbi atë që ne jetojmë dhe përjetojmë çdo ditë. Gjë, Manosh, e di se është problemi. Dubai bëhet biznes, bëhen gjërat jashtëligjshme, bëhet prostitucion i gradave të larta, kur bëhet fjalë për lek shumë, bëhet, po them unë, ka biznese të modës, të gjithë produkteve që ato janë ndër të parët si pjesë e... Që do të thuash me gjitha këto? Du me thëmë këtë që çdo vend ka të gjitha ato personifikimet e veta. Ne është rëndësishme që dim që edhe puna e ndershme që bëhet atje, edhe e pa ndershme, është ajo që bëhet edhe këtu në mes Tiranës, bëhet ato që bëhen Dubaj me plus minuset e veta, thjesht bëhen më me pak lekë. Po janë gjëra që bëhen, sepse shtri këmbët sa ke organe dhe ngri shale sa ke tavanin, nuk është më gjë e re. Është diçka që e përjetojmë, jo zotuat me qesh, është diçka që e përjetojmë. Këtu të vjen më shpejt e skorta se vjen pica. Kjo është 1 dhe 1 bën 2. Këtu është
problemi që degenerimi nuk vjen nga Dubai. Degenerimi vjen nga ajo që ne përcjellim çdo ditë, nga ajo që ne flasim, edhe nga ajo që dëgjojmë për gjithë nuk reagojmë. Unë dëgjova, por nuk reagova dhe ky është gabimi im. Por problemi është që kjo pjesë, ky lloj realiteti, jo që të më bëj më pesimist. Unë nuk bëj jo pesimist përveç Albi Lushit. Problemi është që ajo që si ndryshojmë të gjithë bashkë, si e ndryshojmë të gjithë bashkë Albi, ose po çau kjo. Ne këtë nuk e ndryshojmë. Por ne kemi të drejtën që ta përmirësojmë duke filluar nga vetvetja, sepse nëse ne këtu vetë gjithsesi si jemi këtu, përkrahim një mendim të keq, një veprim të keq, ose mbështesim njëri tjetrin në kauza që nuk na interesojnë ne, kjo patjetër që e dëmton. Dhe ne nuk bëjmë asgjë tjetër, thjesht bëhemi pal, edhe pala me vedije ose pa vedije të bën bashkëfajtor. Mund të themi fjali që më del nga zemra? Jo, më mirë. Albi Lushi, deputeti që dua. Ai është dakord me këtë që tha? Jo, pëlqeu më se do. Pëlqeu më domu? Vetëm ti. Manu është lutur. Ore, bli banë xhelos. Pëlqeu tha kinga gjëra. Do ta kundërshtoj. Jo. Te vjen aty të qosë. Po jo. Koha ka treguar që kush i fut politikës nuk është. Jo, jo. Shumë rrit. Doli nga zemra mo. Jo, Manu. Ose tri, mund të kemi deputetun brenda, nuk i dihet jetës. Jo, Gilei. Ajo nuk është gjë. Albi. Të vetë në Dubai, këto që thua ti nuk i shikon kur. Nuk e prostitucion, nuk e drogë, nuk e alkoholi që dhe vetëm brënda. Po të shkosh ti në Belgjikë, në Hollandë, Amsterdam, ti ke të ekspozuara. Apo jo? Dhe çfarë ndodh? Raca jonë e pëlqen hipokrizinë. Ne e bëjmë këtu nga mbrapa, e veshim brekë dhe themi, ky nder më mban gjallë. Kam dëshmëri. Dhe çfarë ndodh? Difeksi me gjenezën. Nuk kam shumë në Tiranë. Po pra. Po kap, po neve, po mirë, po Dubai është përgjegjës vetë që mban kriminalat tanë, mban njerëzit që kanë probleme me ligjin, i strehon atje dhe nuk e kësë radon. Kriminal ke edhe në Bashkar, kriminal ke edhe në Bashkar, Dubai ka krijuar një sistem që është në favor të gjithëve. Që do thot? Që do thot nuk ka taksa, nuk të pyet nga vjen, nga momenti që ti në shtetin tim, a i thot, një sekund të marrë, atë që ti në shtetin tim je shembullor, sillesh mirë, nuk më intereson. Pra, ndryshe ti mund të jesh vrasës në vendin tonë, mund të kesh vrarë 20 vete. Po, edhe këtu pastaj. Po, vrarë këtu. Po, të mbrosh. Je i shenjtë. Je i shenjtë. Atë se ato të njëjtin se ato. A se ana një situatë nga brenda ana. Tash këtu lind një pyetje shumë e madhe. Cila? Si ka mundësi një shtet si Dubai, që ka mbledhur kriminalat e të gjithë botës, se nuk po flasim vetëm shqiptarët. Po, gjithë botë fjalë. Edhe njerëz femra me cilësi të ulta si vlerëson media shqiptare dhe shumë shqiptarë të tjerë, si ka mundësi ku jenë në Dubai nuk ka zero kriminalitet? Një vend vetëm me kriminale. Se bëjnë qingja si atë. Ato nuk shkojnë në vend, ato shkojnë në pastru. Atë përfitojnë nga shqiptarët. Atë vjen ditë kriminale shqiptar, has e shikojnë hasmin përballë dhe nuk i bëjnë dot gjë. Po. Po pra pikërisht pra atë janë si katarsis se atë. Atë është një pjesë e legislacionit. Pastaj detyron ti jesh i tillë. E shohim. Nuk e lypsa, nuk e lypsa në rrugë, nuk e plera në kohën e pandemisë. Po kisha në qeveri, do thoja këta që unë i kam që po i kërkoj, më vëlla, janë shumë të rrezikshëm për shtetin. Ato mungesa e vendimeve të ekstradimeve. Si janë kaq të mirë në Dubai, mos e kam fajin unë? Sipas vendit. Mos e ka faj kë sistemi që unë kam krijuar? Ana me çeti e ke bizneset. Produkti habitat në Top News, Shabi Armela bën një business in. Ma gjithë si këta kimin me biznesinin e Dubajt? Që të koncentrojmë pak më shumë në temin e trotuarit. Biznesin është një projekt televiziv i cili ka të bëj me biznesin në bazë, i cila promovon, marketon, çfarë produkte ka një biznes, apo si operon ai në treg. Dhe në bisedet që kemi bërë në përgjithësishme si përmarrëse dhe biznesmenet, kemi diskutuar se cila nga vendet e Europës është më dashamirëse dhe më dyrhapur ndaj biznesit, dhe është kuptuar që Dubai është një pikë globale gjithëpërfshirëse e cila je vendi që kanë ndryshuar nga Gjermania, Belgjika. Po gjeti fantazia për taksa është normale që diget ju bëjnë nga Bibonte, le ta ndërtonte të njëjtin sistem dhe Shqipëria, dhe të gjithë ato lekë shqiptare që janë investuar në Dubai të kishin ardhur në Shqipëri dhe atëherë do flisim për një Shqipëri akoma më të zhvilluar.
Ka qenë një vend europian duke qenë pjesë e shumë organizmave, duke synon të futesh në BE, ke shumë detyrime ndaj palëve të tretë. Jo, përveç pjesës detyrimeve, ata ndjehen më të edhe të sigurt, edhe më familiarizuar me biznesin. Na kthej në temp, më përpara se na kthesh në temp, e di ti cila është banka më e shqip më e rëndësishme? UBA Dubai në Shqipëri. UBA Bank në Shqipëri, e din të gjithë. I utuar e ke bankat se ti e do keshin këtu. Gjoca po të vinë shtyllë. Nxitonit përfitoni nga normat më të larta të depozitave në afatin kohor të dëshiruar. Me ofertat më të reja në UBA Bank, çdo klient i interesuar mund të përfitojë nga normat e fitimit vjetor 4.2% në lek dhe në euro. Mund të shkoni në UBA Bank për të përfituar jo vetëm nga normat më të larta të depozitave, por edhe shërbimin më cilësor. Në të gjitha degët e tyre, në Tiranë, Durrës, Shkodër, Fier, Librazhë, Berat, Burrel, Kavaj dhe në Vlorë. Milej Zeka. Vët në vesh këta. O Manush, fal të ndërri 3 sekonda, se të takon për një komplement, dhe më dhe është ai filmi Lulkuqet në bimure, dhe si për më kujton Lulkuqet në bikarike. Një njolle kuqe në këtë studio të veshur bardhë e shqisot. Dhe është atë vetme që ndryshon nga e bardhë me zezën tonë, e kuqe. Po që me këte që po thua ti, meriton një dhe trokiti. Të lutë e Milejim, dua që ti edhe shpak ndezje situatës. Një njeri që ka mundësi dhe nuk e ka vizituar Dubai, mos thot që kam qenë një vend të botës. Dubai është vend i çuditërave pozitive, ku është përzi paraja lindjes me mendjen e perëndimit. Jo në bo bashkë dhe o kanë kriju një mrekulli. O Milain, da bëj një pytje, unë ju kam qenë në Dubai. Po. Cila dhe ishte një arsye konkrete që unë du të vizitoj Dubai? Po ta vjosh dhe në fund do e marrë zhesh. Po e pës para pra kish, përveç pjesës luksit, mrekullis edhe dëgjeje. Kur të rrinë privat, të regoj të cilat. Baj më vete ti, baj, hajtë i përgjegot. Po s'mund parë se une me qenë se ona është për balë, une kam pos fotin e malë që kur kam bërë një film që ka dhonë dhe Al Jazeera, kam qenë të familja Khalil Al Mektum, që ka gjysme në Dubai, më ka pritë princi Dubai. Familja e mirit. Al-Maktoum family, Al-Maktoum family është e shehu i Dubai. Ka qenë kë Al-Maktoum family? Duhet ta mbajmë afër këtë. Me qenë se ajo është për ball, se ky shuli, ky mendon se lun me mua kur kam hyrë te princi i Dubait, ishin 20 shqiponja andej, 20 këndej, dhe unë mendova që janë shqiponja të balsamosura. Ato ishin dëgjo, do më thoj diçka që ona e din. Shifte nga mua, lutem të çoj kamerën. Jo, në botën perëndimore po pjadho mikut të mbledi manës një këshill. Mallkimi, sharja më e madhe që në një vend civilizum perëndimor ta ban dikush, thotë që ti nuk je njeri serioz. Tani, o do flasim seriozisht 5 minuta, o do bëjmë shaka se jam nona humorit. Seriozisht, e unë isha duke folë seriozisht. Aty nari. Do thotë që për ta garantu Kristin, për ta garantu, se s'po du më ju në polemik, se më varë që do njeni prej ne s'o kemi informacion. Garadoar. Shqiptarët në përbot janë armant. Armant e të mires. Këtë pra du të themë sot, këtë të mesaj shtja. Vetëm në Dubai kemi qindra biznesmen të mirë. Vetëm Berlini ke 1500 në restorane shqiptare. Nuk ka institucion evropian të Evropës në Bruxelles, ku jetonë. Kristi, që nuk e këshiltarët më të lartë shqiptarë, deputet shqiptarë në parlament. Po pra, kja rinë kja karë në fazere, pra këte ka qëfë. Dhe gjë, unë i kam dy vajza në Suedi, njera prej inxinjere më të mira në ndërtime të larta, tjetra është doktor e kancerit. Ore, ky zotri aku, ky zotri aku, ti sa tonë lart për kulla nxjerr në Shqipëri, sa nxjerr. E Kristi vajti të shkojë në Belgjikë. A po ti do të sjellë në Dubai? Do të sjellë në Dubai. Ai do të vijë me çuditur të e mori iniciativën, pra e kishte iniciativën. Dhe kjo është gjë e mirë që të rinjt kanë iniciativa pra e ndërgjësuar dhe po mundohen sa mundësi kanë që t'ja dalin veti, e pavarë e Lazim Dostanin e një shumë Mirana, ka hetem Ramadani ka në Palma Vill, Lazim Dostani që janë nga shqiptarët më të pasur të botës, banë biznese, kemi një anën, shikoj anën, si yllë, po këto vëqë më shiku këto në flamur në Dubai, vend Shqiponje këto e kësha qitë. Rinjant, lutë? Atëherë, pra, për parë bërë një pytje përse përket shqiptarve në përgjithsi, dhe Kristi tha që nuk është shumica, dhe mori si shemull disa të famë shumë kërë. Realisht e mendoj komplet ndryshe, është shumica. Pra, etiketimi shqiptarve sot që po flasim,
në Europë dhe në botë ka ndryshuar totalisht. Unë mendoj që po jam shumë i bindur për këtë. E ka bërë shumica. Ka një gjë mirë tani, ata shfrytëzojnë. Është normale që ne unë ndiem krenar, paktën, kupton kur përmendet një shqiptar i famshëm që njihet si Dua Lipa e kështu, ndiem krenar. Por etiketimi i shqiptarëve e ka bërë shumica, sepse mjafton të marr një shembull komplet koti edhe marr Italinë, meqenëse unë kam emigruar në vitin 2000 në Itali dhe akoma vazhdoj. Po. Për para, kur thoje albaneze, ishte etiketimi shumë i keq. Sepse albaneze e barabart me vjedhje, me drogë, edhe me të gjitha. Po sot i gjenë për kronika lajme e shkëtë tani do një gjë interesante pra jo sa jo paracitet pasaj tani do një gjë shumë interesante shumë interesante dhe që kam bërë shumë re shqiptari modern po them stereotip shqiptari modern avancon merë hap pas hap shkollohet bën por çfarë poston masivisht në mediat sociale poston që tani unë do bëj si gangsterët që kanë qenë më thënë e kalon një etapë edhe prap jo nuk është individuale është masive është masive është masive është masive po është në TikTok për shembull janë njerëz shumë të zgjuar shumë të aft kështu po bëjnë kjo e ç'o bëjnë përdorin prap atë që e kanë te kaluar nga evolucioni i qenjes shqiptare, ç'a bëjnë e përdorin prapë si marketing, domethënë përdorin marketing të kaluar. Po se realisht ai nuk e ka kaluar atë etapën. Ai ka fasadë dhe suksesi është fasadë. Edhe suksesi ne kemi fasadë Big Brother-in si marketing. Se ishte pa punë. Se pasha të ke qilë si shok më punë, mërë, s'ka gjithë keqe. Nuk e di. Big Brother-i si shte, ne nuk përndëvorm në gangsterizëm aty. Big Brother Brother ish Big Brother. Edhe i të rritë. Po a problemi unë për vete, unë e kam thonë publikisht, me 10 milion euro në sputën Big Brother. Pse? Se kam posë karirë 20 vjeqare gazetarë. Si futesh ti për 10 euro atje. Një furta 2 euro të po ka ti unë kohë këtë i mos fërë. Mas e të deklaratë, të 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 vite 90-ta me shqiptarët e 2024. Un kam pas fatin që të brell goxha qytete, kryë qytete, un po them një pjesë e madhe e restoranteve në Firenze, në Prag, në Vjenë, në Milano, në Romë. Kam pronar shqiptar tash. Pa fund pronar shqiptar. Mjafton që ti flasësh një gjysmë fjalë shqip, të kupton kamerë. Po të kompleto punën. Të komos e di, e respektoj që domethënë. Është ideja që shqiptarët në restorante kshu e kanë butuar orë ka po. Po gjithsa për besë. Ato ishin për bukur në gojës, bashkë që ne jemi në gradën që shqiptarët sot mesazh publikut edhe rinis me gjithë. Ka mesazh. Po mos shkëputemi nga ky kolektivizëm shqiptar që shesim sikur ne ndihmojmë njëri tjetrin për avancement, po mos skuputemi ne nga kjo, ne do rim gjithmonë ku jemi dhe do përdorim çdo gjë, do vim ta përdorim kështu si fasadë. Themi që shiko, shami bëj pyetje për anë. Ti bazohesh vetëm te shqiptarët që i sheh edhe i njeh nëpërmjet rrjeteve sociale, se ti as nuk ja ke idenë që ke plot shqiptarë që janë bërë milionerë dhe miliarder, edhe as nuk ishe fare në rrjetet sociale se çfarë jetë jetojnë. Unë bazohesh vetëm te shqiptarët që i njeh rrjetet sociale. Ti ja shihesh që vetëm një njeri maksimum i njeh që mund të ketë arritur milioner edhe nuk tregon asnjë gjë sepse atë shtit ta gjithë pak, sepse kje me përte para syve. Ti atë nuk ja ke ide që ka milioner, miliarder shqiptar, që kanë shumë sukses, ka shumë pushtet, edhe në përjetë sociale nuk pregojnë fare. Alba, ti erdhe shumë... shumë pushtet, edhe në përjetë sociale nuk pregojnë fare. Alba, ti erdhe shumë pushtet, edhe në përjetë sociale nuk pregojnë fare. Alba, ti erdhe shumë pushtet, edhe në përjetë sociale nuk pregojnë fare. Alba, ti erdhe shumë pushtet, edhe në përjetë Unë jam në Lajti si një vjeqare, kam baruar studimet për mardeni publikon dhe komunikim marketingu. Momentalisht përjetoj pasionin dhe profesionin tim, po moderoj një program televiziv. Si më të mjapë mua Dubai me një diplom, me një pasion, me ca trenime. Mund të japi të njëtë atë mundësi që mund të japi Londra, që mund të japi Gjermania, që mund të japi çdo shtet tjetër emigrimi. Të njëtë mundësi t'jep të Dubai, mbas edhe akoma më shumë. Edhe të jep dhe shumë gjëra që Europa nuk të jep parajgjikon që janë që mos parajgjikosh që çfarë për shkollën e Dubai. Atë se më duhet ta përballosh me veten parajgjikimet të jera, po jo për shqiptarët. Shiko. Po, edhe jo, ka e ke shumë gabim. E po, kjo është pra ajo që kjo është problemi mirë, pra. Njerëz si ty që e bëjnë të paragjykim që thonë jo, ti ke qenë në Belgjikë, ti nuk leo të flasë për shqiptarët. Ky është problemi. Ti pra je nga ata që
Më fal. Del me ato flamurat atë. Ti nuk ke lind kur kam jetu në jashtë. Edhe këta janë njerëzit më korruptu, këta që dalin me flamurat të çon. E bëjnë identitetin e shqiptarit para identitetit dyre personal. Un jam mirë Kristi, pastaj jam shqiptar. Edhe kështu duhet të jenë gjithë. E kështu duhet të jenë gjithë, edhe në këtë mënyrë ne mund të marrim hapa përpara. Jo të ngjeni në këtë kafizë, ka një problem, ka një problem të madh. Jepi vetë, më tregoni ju lutem. Të çunat e Londrës. Çunat e Londrës në Shqipëri, më fal, kthehen si heroj. Vajzat e Dubajit deri në nën lëkur deri në Indë parë gjykohen. Kthehen si heroin. Po jo, më do të ke një vajzë Dubaj që shpërdhet po flet me shkrenë ai populiste. Mos e vazhdojmë akoma me këtë. Se çunat e Londrës që merren me shpibari kur vin këtu në përdhërmi, shikojmë me lapantin me lekë obledi, është shumë thjesht, e blen respekt. Jo, më vlerësohet guximi vëlla. Nga jo ka lekë. Vlerësohet guximi, obledi. Se vlen 1 milion. Vlerësohet guximi, te meshkujt vlerësohet guximi, është guxim të merresh me shpibari se ta fjet Jemi në fund, do t'i kthejmë edhe një herë asaj që thamë lejdi në fillim. Pse kur një gocë ikën bën pushime në Dubaj, do të shumë i vjen direkt entiteti negativ. Çfarë duhet bëjmë ne që të ndryshojë kjo? Po pse s'pyetë ajo se edhe kur të punojmë në Dubaj, të gjesh foto duke punuar në Dubaj dhe ndryshon. Bëra edhe pyetje. Çfarë pyetje se ka ardhur fol për diçka që patjetër çfarë di çfarë di shkon te Genës. Që si është më mirë ta fitohet legu me kshu me punë të ndershme apo pa ndershme edhe si është realisht realiteti patjetër gjithsesi zgjidhet vetë tash vaje është shumë e vështirë nuk është asgjë thjeshtë është stigma depresa kjo do ta manushi dhe po devi që duan të bëjnë ta përgjigjen është një tradicë lutem kena përgjigje kjo është drejta personale të gjithë cilin do tash që ka ardhur një rienergjizimi i të rinjve shqiptar në kudo në përbot dhe secili ka zgjedhur të jeti pavarur ekonomikisht, pra pastaj letërin do themi që nuk na mjaftojnë të ardhurat, po duhet ti vërtet të shtrish këmbët sa ke organin, sa më të ardhura, sa më të larta të jenë të ardhurat. Sa më të ardhur, organin, sa më të ardhur, sa më të larta të jenë të ardhurat, aq më të larta do jenë shpenzimet. Tregoj shkurt pra, t'ia dhoj përgjigje. A diçka punë pa ndershme e atij deputetit që del rran parlament, e ministrit që i jep paratë taksave, e atij gazetarit që për gazetarin që han mund në përmedia rran me lojë me të pa. Vërtet, kjo punë pa ndershme. Ne kemi shtylla mbyllësuar. Ja dy këshilla për të dhënë. Jam në kondën e Chanteclair, pastërti dhe kujdes që mund ta besoni. Chanteclair sinonim i pastërtisë së përsosur dhe kujdesit të pakompromis. Çdo sipërfaqe në shtëpinë tuaj meriton të shkëlqejë dhe çdo rrobë duhet të ruaj freskinë dhe pamjen e saj të re me produkte të krijuara me kujdes dhe teknologji inovative. Chanteclair ofron zgjidhje për pastrimin e shtëpisë duke kombinuar traditën dhe shkencën për rezultate të pakrahasueshme. Zgrasatori universal është një nga produktet më të njohura të kësaj linje, fal formulës së tij veçan, a i shërben për të hequr ndyrnat dhe pastërtit më të vështire, duke bërë ideal për kuzhinë dhe çdo sipërfaqe tjetër të ndotur. Për kujdesin dhe rrobave, larësit si dhe zbutësit e rrobave Chanteclair janë të formuluar për të ruajtur cilësinë dhe ngjyrat e tyre dhe pas larjeve të përsëritura. Larësit largojnë njollat më të vështira, duke ruajtur butësinë e pëlhurave dhe duke lënë një aromë të freskët që zjat, ndërsa zbutësit plotësojnë këtë kujdes duke i dhënë rrobave një butësi të jashtëzakonshme dhe freski të përhershme. Premtimi Chanteclair qëndron në angazhimin e vazhdueshëm për t'u ofruar familjeve një gamë të plot produktesh që performojnë në mënyrë të shkëlqyer dhe janë zgjidhja ideale për çdo nevojë pastrimi. Këto produkte të kësaj marke i gjeni në dyqane, markete dhe supermarkete në të gjithë vendin. Përgjigja është e qartë, kush pastron më mirë se Chanteclair. Bravo Nevina. Afro pak tu Nevina. Afro gjithë grupi do bëjmë një mbyllje ndryshe sot të trotuarit. Zbulova që Nevina ka detyrë shumë të vështirë. Hajde. Hajde Milej. Hajde Milej. Këtu mos lëvizni. Renian, rini ulur. Ju të koltukut rini reaktionin me hajde, grupi bashkë me ju e me shumë bujtë mirë që na dha sot. Ulu Milej, ulu. Gena të lutem ulu. Hajde mos. Atëre. Vetëm se mri larg. Ky trotuar ka një zotni autor. Bravo, bravo. Ka një super moderator si që në shtylla, ja qaj hadhin e vinës, po një gjë është e sigurt. Sugjeroni, kritikoni, jep një ide, po mos shani. Sa mirë e the. Po ti mos smeru ma tja. Qa kam bas trotuarit? Bas trotuarit, ne do të shkputemi për pak publicitet dhe surprizat të tjera në e djel, që ndroni me ne. Qëndroni me ne.